Ngjarje rënë Lushnjë, kryen marrëdhënie seksuale me një 11 vjeçare, policia arreston të riun. Një tjetër ngjarje rënd raportohet në qytetin e Lushnjës. Policia bën me dije se një 19 vjeçar nga Cëriku është arrestuar pasi akuzohet se ka kryer marrëdhënie seksuale me një vajzë vetëm 11 vjeç. Njoftimi policisë Lushnjës. Nga specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Lushnjë u bë arrestimi në flagrancë i shtetasit FH 19 vjeç, banues në Cërik Elbasan, pasi dyshohet se ka kryer marrëdhënie seksuale me një shtetase të mitur 11 vjeçe banuese në Lushnjë.